Lëvizja qytetare Bollmë që tani e disa muaj po protestuan kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike, ka kujtuar sot kryeministrin Zoran Zaev në një deklaratë të tij, dhënë në muajin tetor ku siç shprehen nga kjo lëvizje, ai vet pranon se ulja e TVSH-s nga 18 në 5% është rekomandimi i Bashkisë Evropiane. Krenar Osmanin nga lëvizja Bollmë tha se Maqedonia e Veriut si një vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, është detyruar që të implementojë rekomandimet e Bashkisë Evropiane dhe me këtë të përmirësojë edhe gjendjen socio-ekonomike të qytetarëve. Si që bat edhe vetë, në preskonferencën e mbajtur më 2 tetor të 2020-ës, kryeministri Zaev me gojën e vetë pranoi që TVSH-ja, ulje TVSH-s nga 18 në 5% është direktiv dhe sugjerim i BE-s. Iniciativa qytetare Bollmë në pikën e dytë të kërkesave të parashtruara që në korrik të 2020-s, pikë të dytë e ka uljen e TVSH-s nga 18 në 5%. Nëse ky shtet synon që të antarësohet në BE, ky sugjerim dhe kjo direktiv duhet pa tjetër të zbatohet. Rrug tjetër nuk ka. Aktivistët e lëvizjes qytetare Bollmë u shprehen se është e padrejtë që TVSH-ja është ulur për energjinë solare, peletit dhe format e tjera të energjisë ripërtrishme, ndërsa mbetet në 18% pikrisht për energjinë elektrike, të cilën e shfrytëzojnë pjesat dërmuese dhe më e goditur e shoqërisë tonë. Ata sigurojnë se nuk do të heqin dorën nga kërkesat deri në plotësimin e tyre. Ndryshe pasi që dhjetra qytetar, përfaqësues televizijës qytetare Mjaft M, u ndalën para godinës së qeverisë me parullat, reagoi policia. Ata nuk lejuan të jepnin deklarata për mediat përpara qeverisë. Aktivistët thanë se e kishin paraqitur protestën në mënyrë të rregullt në polici, por policia nuk u tërhoqën nga qëllimet e veta. Kështu që erdhi deri në përplasje.